Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike në Kelej Dali ka reaguar në lidhje me lajmin për njësjen e negociatave mes mazhorancës dhe opozitës për arritje në një normalitetin jetën parlamentare. Në një reagim në Facebook, Alibeaj Beja se Partia Socialiste duhet të sjaroj nëse ka vendosur të bëj pazar për reformën zjadhore. Në media, referuar burimeve nga Partia Socialiste dhe grupit të Sali Berishës është bërë e ditur se ka një marveshje për dështuar Komisionin e Reformës Zjedhore në mënyrë që të kalojnë në Komisionin e Ligjeve, ku socialistët kanë vendimin me shumit zvotash dhe veçanërisht ku opozitës i mohojt dhe drejta e vetos, si garanci që partia socialiste nuk do të bëj një ligje elektoral të njanëshëm duke përshkruar votat e opozitës. Djetë se janë kunder votimit diasporës, votimit elektronik, listave të hapura, zonës zjedhore. Nëse kjo është e vërtet, kjo është një pazar në kuris të shqiptarve dhe një interes të dy individve që duan të bajnë peng Shqiprin, Rama dhe Berisha as një kandidat apo i dëshirueshëm jedi Ramës nuk mund të flasë në emërt partiz demokratike, shkruan Alibej.